mund të duket si fantashkencë. Hip në raket dhe sillesh rreth e qark botës për vetëm 4 orë, por kjo mbase një ditë do të bëhet realitet. Kompania Reaction Engines me selin në Londër ka njoftuar se i ka siguruar fondet për të vazhduar zhvillimin e raketës së tyre Sabre, një klasë re e motorit reaktiv të hapësirës ajrore. Fluturakja e Reaction Engines Sabre kombinon që të dy teknologjitë, të raketës dhe të motorit reaktiv. Novacioni vërtet është sistemi i shkëmbimit të nxehtësisë me ajrin që shpejt tërhiqet nga atmosfera jashtme. Ftohtësi i raketës e fto ajrin nga 1000 gradë Celsius deri në minus 150 gradë Celsius përderisa kalon. Ky është një prospekt interesant për industrinë e aviacionit, një fluturake që mund të arrijë shpejtësinë 2 herë më të madhe se sa shpejtësia e Concorde-it. Një zbatim i mundshëm afat shkurtër është përdorimi i fluturakës Sabre në aeroplanet pa pilot në hapësirën kozmike me ngarkesë si satelitët drejt në orbitë. Aeroplani do të niset nga pista si aeroplani rregullt, ta përdorë motorin reaktiv për të hyrë drejt në orbitë, ta lëshojë ngarkesën, pastaj të kthehet në tokë duke zbritur si aeroplani rëndomt. Por për një fluturake konvencionale, duhen 5 deri në 6 vjet për të ndërtuar, për të testuar, kurse për këto raketa novatore sigurisht që duhen së paku edhe një herë aq, në mos më shumë.